Instituti i Monumenteve të Kulturës nuk mban asnjë përgjegjësi për shkatrimin që i është bërë shtëpisë nga ku Korça u shpall Krajina Autonome. Deklarata vjen nga kreu institucionit Apo Lombaçe, i cili indiferent për ngjarjen thotë se pavarësisht statusit prej monumentit të kategorisë së parë, ndërtesa nuk ishte ndonjë vlerë arkitekturore. Monumentat janë në administrimin e detarisë rajonale të kulturës kombëtare, e cila varet në ministrinë dhe jo tonë. Në të ata përgjigjen për këtë gjë. Vlera arkitektonike nuk ka si monument. Vlera të jetë simbolike, historike, vendi ku ngritë flamurin në këtë. Por kreti kundërt me qëndrimin e Baçës ka qenë ai i forumit në mbrojtje të trashëgimisë. Artan Lame e quan tragjedi rënimin e kësaj ndërtese, ku në vitin 1916 Themistokli Gërmeni shpalli Korçën të pavarur. A i thotë se rasti është denoncuar që prej një vitin nga forumi pavarësisht se asnjë instancë shtetërore nuk ka vepruar. Shkatrimi i saj nuk ndodhi brenda një dite, shkatrimi i saj ka rreth një vit apo dy vjet që vazhdon, sepse fillimisht u zhduk, u shkull dhe u zhduk plaka përkujtimore që ishte në hyrjet godinës, pastaj më pas ju rëzua qatia, pastaj më pas u shkatrua nga brenda. Për fatkeq nuk ka patur asnjë lloj reagimi nga Instituti i Monumenteve të Kulturës, nga Ministria e Kulturës, për të mos thënë më tej edhe nga duhet ishte edhe vetë qeveria shqiptare për shkak të rëndësisë jashtëzakonshme historike që mbarte ajo godinë. Studiuesi Artan Lame shkon edhe më tej kur thotë se më shumë se kur në këtë vit të 100 vjetorit të pavarësisë trashëgimia shqiptare është dëmtuar rënd. Bashkë me rastin e Korçës, Lame ka denoncuar edhe këtë ndërtim betoni që ka nisur prej disa kohësh në hyrje të Kalas së Krujës. Ndërkohë për Aleancën Kuqezi, shembja e monumentit në Korçë është një akt terrorist, pasi në të njëjtën mënyrë janë shembur edhe shtëpitë e disa rilindasve të tjerë. Sipas Aleancës, Shish duhet të garantojë sigurinë kombëtare ndaj këtyre akteve antishqiptare.